Hipnoza dhe muzika janë shumë të lidhura, sepse muzika ka atë fuqinë të na çojë në një gjendje transi natyral. Tingujt, ritmika, melodit e qeta dhe ato frekuencat relaksuese ndikojnë drejt për drejt në valët e trurit alfa dhe gamma apo beta, duke lehtësuar kalimin nga një gjendje aktive mendore në një gjendje të thellë relaksimi dhe përqendrimi. Muzika është një nga ato mjetet më të fuqishme për të hyrë në gjendjet hipnotike. Muzika shpesh mund të na çojë në trans. Vetëm kur ne çojmë mendjen tonë në një trans, vetëm atëherë ne mund të ndryshojmë diçka brenda vetes tonë. Mund të ndryshojmë një fobi, mund të ndryshojmë një frikë, mund të ndryshojmë edhe gjithë historinë e jetës tonë. Po për këtë ju pres në shkurt.